Sot jemi të gjithë këtu pasi Ministria e Infrastrukturës dhe Energjisë ka iniciuar një nismë për të rritur kapacitetet e inxhinierëve tanë në teren. Kështu që gjatë ditës së djeshme jemi drejtuar të gjitha kompanive të cilat kanë kapacitete ndërtuese, pra kanë inxhinierë ndërtimi dhe i kemi kërkuar që të na mbështesnin me stafet e tyre për të shtuar grupet të cilat sot operojnë në teren dhe janë grupet që po bëjnë aktet e verifikimit dhe më pas aktet e vlerësimit. Është për të vlerësuar dhe ju falenderoj të gjithve për përgjigjen e menjëhershme që keni dhënë. Ndoshta dhe ato kompani që ne nuk i kontaktuam, na janë drejtuar vetë thirrjes që ne i kemi bërë mbledhjen e qeverisë së natës së parë pas tërmetit. Dhe me të vërtetë sot gjendemi me kapacitete të mëdha për të nisur punën në teren, e cila vazhdon. Dje ne kemi shpërndar grupet në Durrës, në Elbasan, në Tiranë dhe në Varr, aty ku zonat janë ato më të prekura. Para se të vazhdoj me pjesën më teknike dhe çfarë unë do kërkoj nga inxhinierët dhe gjithë ata që do jenë në teren, do disha të ndalesha vetëm pak për të shpjeguar ose për të dhënë disa informacione shumë të rëndësishme përsa i përket menaxhimit të situatës. Ministria e Infrastrukturës dhe Energjisë deklaron dhe njëherë që të gjitha akset rrugore të Republikës Shqipërisë janë të aksesueshme, edhe ato të zonave të goditura nga tërmeti i 21 shtatorit. Ndërkohë, të gjitha sistemet energjetike, duke filluar nga pasdita e djeshme, pasi ka pasur problematikë të madhe në zonën e Varrës dhe në zonën e Tiranës, në disa transformatorë të djegur, janë të gjitha funksionale dhe ofrojnë shërbim për të gjithë qytetarët dhe të gjithë bizneset. Ujësjellësat janë të gjithë funksional. Portet dhe aeroportet e Republikës së Shqipërisë kryejnë të gjitha operimet në normalitet të plotë.